Zonja dhe zotrin, përshëndetje, juftë të ndisht në edicionin informativ të lajmeve këtu në Alpo Televizion. Situata e vështirë ekonomike ka detyruar shumë banorë të Lazaratit të largohen nga fshati, ndërkohë që të tjerët shprehin indignatën e tyre për të gjitha ato se çfarë kanë përjetuar dhe gjendjen aktuale të familjeve të tyre, kur çdo subjekt tregtar tani më operon me fletoren e borxhlinjve. Lazarati nuk përbën më shqetësim për policinë e shtetit. Kjo tregohet që tek mungesa e postoblokut në rrugën hyrëse për në fshat, si dhe në brendësi të tij. Asnjë uniform policore nuk shikon përgjatë rrugës prej hyrjes për në fshat në aksi nacional e deri në qendër të tij. Kjo me sa duket ka ardhur si pasojë vendosjes së rendit dhe qetësisë publike. Në qendër të fshatit, ashtu si shikohet dhe nga pamjet, nuk duket asnjë polic apo mjet policor. Ne mundëm të flisnim me pak banor, kryesisht të moshuar, të cilët pranuan të flisnin, duke u shprehur për gjendjen e varfëruar në të cilën ndodhet Lazarati i tyre. Të tjerë banor, kryesisht të moshave të treta, e shtyn ditën duke luajtur domino, dhe të tjerë duke pirë kafe në lokalet e qendrës së fshatit. Nuk fshihet tek ta gëzimi që forcat policore nuk vinë më vërdall në fshat, dhe kësisoj sipas tyre, fshati është i qetë, pasi prezenca e policëve vetëm i ngarkonte ata psikologjikisht. Mungesa e alternativave për punë ka detyruar mjaft Lazaratas të rikthehen profesionit të tyre të mëparshëm. Për gjatë viteve të komunizmit, atë të mbledhjes së bimve medicinale, rigon, sherebel, kamomil, apo dhe bim të tjera medicinale që gjenden me shumicë në Malin Sopot, në kryet e Lazaratit. Janë bimet që mblidhen nga ata Lazaratas që nuk kanë asnjë lloj alternative tjetër ushqyerjeje, ndërkohë që dyqanet janë të mbushur me defteret ku janë të shkruar emrat e borxhlinjve. Si e shkruaj? Jeton në komente. Si e shkruaj vëni? Me se jeton? Mos fak vemi për Milo, për lulëra. Vemi për lulën e lart, në mali. Edhe marrë nëjnë lekë, marrë në bukën. Vështire, për i me këmë, delvin. Vështire me këmë, s'kemi alë komarë, dhe nëse, një në komarë. Tu të tërë në shtetet të tjera? Ka nikur shumë, për. Ka nikur. Marrë në bukën, ushkimit i marrë me listë, me listë. Shkruaj në mërën atje, marrë në bukën e gjithë. Dheri këtu ka arritur gjithë? E, janë, të kajo buka ka arritur, që unë vetë marrë një buka atje, dhe shno jëmë dhe s'kam t'ja plekë. Kur të marrë pensionin, do t'i ja plekët. Si s'kemi, ku ka punë, me? Ku ka punë? Ti e shë vetë. Po të kejë punë sërim këtu në vetë. Me qëfar jetoni? Me qëfar ushqeni? Me 100 lekë pension. Jo, i kemi pa punë, fare, fare. Fare, fare, pa punë, jo, fare, pa punë. Ja larguar shumë nga fshati? Plotë e sa të duash. Plotë e sa të duash. Një dikë janë mushë këta sokakët me dhjeme e vinë vërdallit. Janë mushë këta sokakët e shkët. Vërdallit vinë. Minë rotë. Pa punë janë, pa hisë gjë njërdit. Ka kruku janë, i thomine. Të një shëta që të sove i kryetari bashkisë. Të në regulloj kryetari bashkisëneve. O, është keqë puna. Njërdit duan të rojnë. Fëmija janë burra të një rrinë sokakët. Do i puna do vejnë të tjetu, do të detyruan se duan të hanë bukën të vjedhen, do vejnë burkë. Se gjysë me Lazaratit e shpurin burkë rama me e shëtë. Tani, da shu, ne rri mërzejmë pëshomë se si do të veprojnë tani. Dhe ne habitemi që Lazaratin e bërë që dhe grekur ka arru këtu, kemi që të vojgjën e në japin qepela dhe ashtu e hajme, sa thot që e ri ushtarët dhe ashtu. Këta e bën sigur është si në ato që i vrasën tani, vetë marojë që të në vrita e tiki. Si në Irak, që tiki. Situata në fshat? Është shumë keqë situata. Njërëzit të gjithë vojë, shpirtërisht. Kjo që është bërë Lazarat, nuk është bërë asë një vënd tjetër. Njërëzit vinë me listë. Ja të shikosh, ja. S'ka problem të kishtë me emrë. Ka borgjët të mbetura? Po, kam që ditë që kam apur dyqanin edhe njeri më sot, ti nuk të besonet që unë kam 12 milion lek borgjë. Si që kam u këtu, i kam dhe në magazi. Si që vinë populli merë harë këtu dhe u marë në magazi. Ka shumë banorë që vojnë për bukën e gojës me qëfar meren? Me qëfar jetojnë tani? Me hamo cfak, mledhen lakra, i shesën, që të them, më të ndryshme, të krej bukën e gojës. Vini këtu gjatë që lujen të ku, të parën apo të dytën. Lazarati sot me 5.000 banor, është fshati më i madh në jug të vendit, për të mos thënë në të gjithë vendin. Krahas mungesës së alternativave për punësim, mjaft Lazarata sot kanë migruar
apo emigruar dhe jashtë vendit, kryesisht në Perëndim. Sipas banorëve, prej një muaji, janë 20 familje që janë larguar nga ky fshat në Gjermani, Itali dhe Francë, ndërkohë të tjerë janë bashkuar me familjet e tyre në SBA, kur ka një numër të konsiderueshëm nga ky fshat. Të tjerë bëhen gati të largohen kur tu jepet rasti, ndërkohë që fshati lëngon për ujë, i cili në këtë stin për ta është më tepër se luks. 5.4 milion lekë të reja është fondi akorduar nga qeveria shqiptare për drejtorinë e bordit të kullimit. Për situata në qarkun e Gjirokastës vjen sërish të jetë problematike, sidomos në urën e lumit ku çdo vit ka përmbytje. Përgjegjësi sektori teknik pranë drejtorisë së bordit të kullimit, zoti Niko Lici, gjatë një prononcimi dhënë për televizionin Alpo ka theksuar investimet që janë kryer në qark gjatë vitit 2014-2015, duke përmendur edhe bashkëpunimet me organizata të ndryshme, si dhe financimin e Bankës Botërore me 1.5 milion lek, ku me këtë fond është ndërhyrë në 8 objekte. Gjithashtu, 5.4 milion lek të reja është fondi akorduar nga qeveria shqiptare për këtë drejtori, ku me këtë fond, si pas Licit, është ndërhyrë në lumin Drino për të përmbyllur fazën e tretë. Gjatë vitit 2015, bordi i kullimit Gjirokastër ka pasur investime nga buxheti i shtetit vetëm për një objekt, ka qenë sistemimi i shtradës lumit Drino, faza e tretë, i cila konsideron punimet e krijuara nga urë tankeve deri tek mulluri i Babait. Pra është bërë sistemimi i shtradës lumit Drino në distancë prej 2.2 kilometrash. Me këtë fazë garantohet përcjellja e plotave të ndarjeshjes së lumit Drino për gjatë shtradës lumit Drino me një pjesësi të lejushme dhe një përcjellje të plotave që duke mos rrezikuar tokat bujësore që ndodhen rreth këtij shtrati. Pavarësisht nga këtë investim, nuk ka mbaruar sistemi i shtradës lumit Drino, mbetet edhe zona nga Gurri i Mullit Babait drejt ndërprerjes e lumit të Kardiqit me lumin Drino. Sepse edhe në këtë zonë që kanë ngecur punimet, kërkohet rihabilitimi i këtij shtrati për të zgjidhur përfundimisht sistemin e shtratit lumit Drino në këtë zonë. Krahas investimeve nga buxheti i shtetit me një fond prej 20 milion lekësh, janë shpenzimet operative të bordit të kullimit Gjirokastër, janë krijuar punime për realizimin e sistemit kullus dhe vadizat dhe konkretisht, me të tretë, me firma private, janë investuar dhe janë ndryrë në sistemin e kalanit kullus kënjë, që ishtë një nga kolektorët kryesor, është bërë sistemimi i sistemi vadizat në Pepel, i cilë është në vëzhë në eficiencë që nga fshati Pepel deri në Jorgucata, zhë në eficiencë gjithë sistemi vaditës, si dhe kemi kryer me mbajtje me mjetin e vetë bordit, gjithsere 16 km kanal kullus dhe vaditës, cilë janë kryer një përvullum për njësh për 60.000 metra kubësh. Kras investimet të shqipme, se rezultatë emergjensave dhe inundatave ndodhura në janar shkur të vitit 2014, është përcaktuar nga bordi kullimit e tira i projektimi për gjitha dëmën që ka shaktuar ato shirat ati viti, dhe në përmjet fondet bankës botërore, janë qelur si vjetë dhe janë kryer punimet, në 8 objekte me një fond për 1.5 milion dolarësh. Konkretisht, kemi rehabilitimin e mbrojtjes të tregut agroshimor, kemi rehabilitimin e mbrojtjes nga lumi Sus në zonën e Sus, to ka bëjësore, kemi kanalin në zonën e Mashkullorës, kemi një qarit arginaturës dhe mbydjen e saj, kemi mbrojtjen e rrugës nacionale në zonën e Shtëpëzit, si dhe tokave që janë gjithur me të, dhe mbrojtjeve toka bujësore në zonë e Grotit. Me këto investime, pra i jepim anaj qeveri shqiptare, dhe drejt për drejt nga ndërryrja e kryeministrit, u bëjmë në qelja në kodë të këtyre dhe përfundimi punime me sukses. Këto punime janë duke u marë në dorëzim, pasi firmat pothuaj që i kanë baruar në këto investime, dhe të mire në dorëzim nga anaj grupi që të ngrirë nga Ministria e Bujësis, nga Këshirë Ministrave dhe nga vetë antarë të borë të kudimi Gjirokastër. Por çfarë ndodh sot me shtratin e lumit Drino? Të gjithë jemi koshien se vetëm pak kohë më parë, shirat e rënë vetëm për 2 ditë bllokuan rrugën hyrëse në qytet. Sa ka që lind pyetja, gjithë ky investim i qeverisë, për çfarë ka vlejtur? I pyetur në lidhje me këtë situatë, Lici është shprehur. Në zonën e lumit Drino, faktikisht, për bordin e kullimit Gjirokastër kanë ngelur një zonë e rrezikshme. Në një zonë e rrezikshme rreth 300 metra lart, që ne kërkuam edhe nga ministria një çelë në fond të shtesë për 10 milionë lekë të reja, për ndërrimin e këtij zonë, pra sepse kemi një zonë të cilën ka dekantim të aluvioneve dhe mospërcjellje të prurjeve, cila kjo rrezikon deri diku qarkullimin normal të ujit në shtratin e lumit Drino dhe njëkohësisht mund të asaj dekantim në pjesët e pastruara të tij. Por deri më sot jemi pritje nuk e marr, sepse duke qenë edhe fundi i vitit, çelja investime mund të jetë është e vështirë. Po prapë se prapë ne do jemi në ndjekje të këtij problemi dhe do kërkojmë me gurnë për çeljen e edhe këtij fondi për zgjidhje përfundimtare
të sistemi i shtratit të lumit drino. Atë shtam që duhet të ndërvijet nga guri i mudhurit duhet bëj deri te ndërprerja e lumit drino me lumin e kardiqit. Ndërkohë një shqetësim i vazhdueshëm janë edhe ndërtimet pa kriter të cilat janë vendosur mbi kanal lavadicëse, kulluese dhe vepra të tjera, çka sill edhe këtë situatë dramatike që shndron urën e lumit në një mini Venecia. Ekspozita Sitet e Trashëgimisë Botërore ka bërë ndalesën e radhës në qytetin e Gurë duke risjell edhe njëherë fotografitë e mrekullueshme të tre qyteteve të mbrojtura nga UNESCO. Ditën e sotme nxënësit e shkollave të qytetit, por edhe studentët e Universitetit të Qerem Çabei kanë pasur mundësinë që të shijojnë ekspozitën Sitet e Trashëgimisë Botërore. Kjo ekspozitë do të bëjë xhiro në të gjitha qytetet e Shqipërisë, por edhe në komuna të ndryshme. Fotografitë e ekspozuara janë bërë nga mjeshtrat e mëdhenj shqiptar, të cilët kanë marrë më të bukur në Gjirokastrës, Butrintit, por edhe Beratit. Përshëndetje, jam Jacqueline nga Tirana, nga shoqata Azdo. Unë jam njëkohësisht edhe përfaqësuesja e Ministrisë së Kulturës në këtë projekt. Projekti, siç e patë edhe juve, quhet Sitet, është një ekspozitë shëtitëse faktikisht, Sitet e Trashëgimisë Botërore në Shqipëri. Është një aktivitet i organizuar nga zyra UNESCO-s, nga Komiteti Kombëtar i UNESCO-s në Shqipëri, nga shoqata jonë Azdo, me mbështetjen institucionale të Ministrisë së Kulturës, Ministrisë së Arsimit dhe njëkohësisht zyrës së shkencave dhe edukimit në Venecia në Itali. Gjithë kjo bëhet në mbështetje të projektit të mbështesim edukimit nëpërmjet artit dhe kulturës. Normalisht është një ekspozitë me rollapa me pamje nga tre sitet të Shqipërisë, të cilat bëjnë pjesë në UNESCO, që janë Berati, Gjirokastra dhe Butrinti. Ne do jemi në shumë komuna në Shqipëri, në Berat, në Shkodër, në Lezhë, në Vlorë, në Sarandë dishim dje, Elbasanin e përmenda. Dhe ekspozitën tonë përmbyllëse do e kemi në mes të dhjetorit në Tiranë. Kjo është ekspozita jone e dytë, faktikisht, dje janë njësëm e Sarandër, Gjirokastra është qyteti dytë, dhe në Gjirokastër interesimi mund të them që është pothuaj se 100%, është shumë i madhë, në pritën shumë mirë, është organizuar bukur, kemi dhe violinistën, jemi në Pallatin e Kulturës. Në Sarandë interesimi ishte më i pakët, të shohim si do jetë në qytetet e tjera. Shpresoj që do shkojmë mirë dhe atje si në Gjirokastër. Në kuadër të projekteve edukative për trashëgimin kulturore, Ministri i Arsimit dhe Kulturës në një bashkëpunim të përbashkët, mbështetur në Gjirokastër nga Drejtoria e Monumenteve të Kulturës, Qendra Kulturore për Fëmijë, Bashkia Gjirokastër, Universiteti e Qerem Çabei, organizuan këtë ekspozitë për të njohur thesaret e kulturës botërore, siç janë Gjirokastra, Berati dhe Butrinti. Këto qytete vinë nëpërmjet fotografive profesionale, nëpërmjet fotografive të spikatura. Ne jetojmë në një qytet, po jo të gjitha monumentet i njohim mirë, jo të gjithë kulturën tonë e njohim mirë. Kështu që ky aktivitet ndërgjegjësimi dhe promovimi njëkohësisht i vlerave që ne kemi. Në aktivitet kanë marrë pjesë shumë shkolla të qytetit, nxënës të shkollave të cikleve të ndryshme, nëntëvjeçare dhe fillore. Kemi përfaqësues nga studentët nga Universiteti e Qerem Çabei, nga shkollat e mesme të qytetit. Ju uroj atyre shikim të këndshëm dhe t'ja kalojnë sa më mirë. Kjo ekspozitë veçantë ka ngjallur interesin e nxënësve, por edhe të qytetarëve Gjirokastrit. Arbin Ahmetaj, Ministri i Ekonomisë, ka deklaruar se nuk do të ketë rritje taksash, për ulje të tyre këtë deklaratë Ministri e bëri gjatë konferences me Fondin Monetar Ndërkombëtar. Nuk ka rritje taksash, ka ulje taksash. Edhe turizmi, me që është një nga sektorët më të rëndësishëm që prodhon shumë rritje këto dy vitet e fundit, do të shërbehet me ulje, ka deklaruar në konferencen me FMN-n Ministri i Ekonomisë Arbin Ahmetaj. Motej, kreu i ekonomisë njoftoi edhe një lajm tjetër për sa u përket investimeve publike. Vitin tjetër do të ketë një rekord, 800 milion dollar investon buxheti, njëkohësisht duke ulur borxhin, ka thënë Ahmetaj. Lidhur me masat kundër informalitetit, Ministri Ahmetaj tha se nëse nuk ka lishmëri ekonomike, sigurisht të gjitha benefitet ekonomike shkojnë jo aty ku duhet dhe jo në kaun e duhur, por përfitojnë nga njerëz apo etnitete që nuk janë kontributorë në buxhet. Fakti është që kompanitë huaja të regjistruara në Shqipëri janë rritur në mënyrë drastike me 29%. Tha ministri, vetëm vitin e kaluar, deklaroi Ahmetaj, ka pasur 948 kompani të huaja të regjistruara rishtazi dhe ka pasur 16.700 regjistrime të reja, kompani të reja, gjë që tregon se investimet kanë ecur në kaun e duhur. Ministri përmendi edhe shifrat e 6 mujorit për investimet e huaja, 268 milion euro në 3 mujorin e parë dhe 198 milion euro në 3 mujorin e dytë. Shikues të nderuar, ka qenë gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Bashmirëpafshim.